kemi të S'më takon mu me u zgjedh kandidat Vetëvendosjes normalisht ata po janë njëjtë për për në cilin kandidat. Që kjo s'është kryesorja, i kanë edhe 47 tjerë, le të provojnë. A do takoni, a do takoni? Po, tani hapi hapi radhës mirë, është hapi i propozimit që i takon partisë që ka dalë e para. Në këtë kuadër unë po i ftoj edhe një herë që ta ndërrojnë kandidatën se nuk kalon. Kanë 47 tjerë. Tani s'po paragjykojmë a mesin bllokun, po kjo bllokadë nuk mundet me vazhdu dhe Lëvizja Vetëvendosje ka përgjegjësi me zhblloku kuvendin. A do takoni paraprak? Blloku. A do takoni me ta paraprakisht në mënyrë që dakordoni për emrin? A do të keni takim paraprak me Vetëvendosjen? Zoti Konjufca foli për një marrëveshje politike, a do takoni paraprakisht që me pas një emër që sigurisht e mbështetni para se marrë me votu këtë? Po marrëveshje politike për kryetar të kuvendit. Kryetari i kuvendit del e propozon, i merr votat dhe ecë përpara. Pra s'ka takim. Po shumica parlamentare e e e sjell marrëveshjen. Na s'kemi marrëveshje këtu. As kemi me bo marrëveshje, as në asnjë formë me Lëvizjen Vetëvendosje nuk mundem me pas marrëveshje. Shumica parlamentare duhet mu kriju. Nëse s'janë në gjendje me kriju shumicën parlamentare, ne duhet me gjetë opcione tjera, qofshin edhe zgjedhjet e reja. Por nuk mundet me met kuvendi peng për shkak të kujt do, cili do njeri, në këtë rast edhe të Albulena Haxhiut. Faleminderit.